janë dy nene atje që ne i kemi trajtu. Por që i dhe më re dhe që i është më tepër shqetësu, se unë pomarë rastin e organizimit të kapitullit që i bënë fjalë me marrëdhëniet drejtori përgjithshëm me organizatat. Atje ka një nene pika 3 e ati nene ligjit, ku flitet për drejta organizimit sindikal. Aty normalisht, ato që i kanë shtjellu dhe kanë hedhë ato frazët atje, kanë vure, kemi vure në pakte nëse sindikat, nuk janë referu ligjit për sindikatat, që është kodi punës, në 176, dhe janë edhe disa nene tjera, që cilat i kapë ligji. Nuk mund të ne të shkrujmë në ligjin e policisë ato gjëra që janë të përcaktuara në ligjit e veçanta që i ka. Dhe një nën atje, një paragraf të neli, konkretisht, i ndalohet sindikatës të marë pjesë në organizatët tjera sindikale, është një absurditet.